Regjistrohet viktima e 5 për shkak të koronavirusit. Indieri është një 49 vjeçar që prej 13 ditësh ishte i shtruar në spitalin infektiv të Tiranës. Eugena Tomini, shefja epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, njoftoi se pacienti vuante nga sëmundje të tjera. Pacienti 49 vjeç nga Tirana me sëmundje shoqëruese diabet mellitus, prej 13 ditësh i hospitalizuar dhe 10 ditë në terapi intensive. Me gjithë përpjekjet e shërbimit të sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare, rasti ndroi jetë. Përveç numrit të viktimave, janë rritur edhe rastet e të prekurve me koronavirus. 19 persona kanë rezultuar pozitiv, duke e çuar numrin e të infektuarve në 123. Ju informojnë se në spitalin infektiv aktualisht janë 57 pacientë të hospitalizuar, 2 prej të cilve janë në terapi intensive dhe në gjendje kritike. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar stacionare aktualisht. Rastet e reja me COVID-19 kanë zgjeruar edhe hartën e qyteteve të prekura, me 13 të tilla. Harta e të prekurve me COVID-19 është trirë tashmë në rrethet e Lezhës, Hasit, Beratit, ndërsa shpëndarja gjeografike e rasteve pozitive vijon me Tiranën 72 qytetarë, Durrësi 8, Lushnja 4, Elbasani 2, Fieri 12, Rogozhina 2, Kavaja 4, Koça 9, Vlora 4, Shkodra 2, Lezhë 1, Berati 1 dhe Hasi 2 qytetar. Një lajm i mirë është se 10 qytetarë janë shëruar dhe tashmë janë kthyer në banesat e tyre. Janë shëruar, janë të shtruar dhe të vetizoluar pas 2 testeve të kryera dhe kanë rezultuar negativ, por vazhdojnë qëndrimi i tyre edhe për 14 ditë të vet karantinuar. Nga dita identifikimit të rastit të parë, pacientit 0, janë testuar 903 persona. Pas zbulimit të 123 të infektuarve, struktura shëndetësore vazhdojnë hetimin epidemiologjik për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitive me qëllim tërprerjen e zinxhirit.